Me rastin e ditës botërore të ujit, grupimi të mbrojmë lumejt kërkon të tërheq vëmendjen e vendit Marsve, duke u shprehur se ndërtimi i hecëve në Shqipëri nuk është bërë as pak në harmoni me natyrën dhe me komunitetet që preken. Të shqetësuar nga indiferenca e qeverisë ndaj kërkesave të erpasershme, protestave dhe pozicionimeve publike kundër ndërtimit të pakontrolluar të hidrocentraleve në lumejt e vendit, organizatat mjedisore përsërisin kërkesën për një moratorium 3 vjeçar të zhvillimit dhe zbatimit projekteve të hecëve në gjithë territorin e Shqipërisë. Të drejtat e përdorimit të ujit, kryesisht për vaditje dhe mungesa informimit dhe konsultimeve, përbëjnë shkaqet kryesore që çojnë në konflikte të lidhura me zhvillimin e hidrocentraleve në vend. Në 18 rastet konfliktuale të evidentuara, janë raportuar 6 viktima të lidhura ngushtë me projektet e hidrocentraleve. Nga ana tjetër, hidrocentralet dëmtojnë mjedisin në mënyrë të pakthyeshme, duke shkaktuar prishjen e peizazhit, habitateve dhe biodiversitetit, ndryshimin e regjimit të rrjedhës ujore dhe përmbytjeve. Prandaj grupimi të mbrojmë lumejt i kërkon qeverisë një moratorium 3 vjeçar zhvillimit dhe zbatimit projekteve të ecave në gjithë territorin e Shqipërisë, i cili do të krijojë mundësinë që të ndërhyhet më njëherë për frenimin e kësaj situate dhe përmirësimin e shpejtë të gjendjes aktuale, e cila vlerësohet si alarmante.